Sipas gazetarit italian, Marco Conteiro, klubi i Lecces ka shfaqur interesim për sulmuesin anësor të Dinamo Zagreb, Arbër Hoxha. Lojtari i kombëtares ka kontratë me kryeqytetasit e Zagrebit deri në verën e vitit 2029, por detaji që mund të ndryshojë gjithçka përkon me ofertën që mund të vijë në adresim të klubit kroat për shërbimet e 27 vjeçarit. Nëse Lecce ia del të transferojë Hoxhën, do të krijojë një koloni shqiptarësh, pasi aty inkuadrohet edhe Ylber Ramadani e Medon Berisha, dy futbollistë të tjerë që bëjnë pjesë te kombëtarja. Vlen të përmendet se disa muaj më parë u përfol interesimi nga Hull City në Angli, por që nuk pati lëvizje konkrete, sikurse së fundmi pista e Widzew Lodz në Poloni. Derby County u lidh ngushtë me një transferim të Lorent Tolajt. Bomberi shqiptar ka shpërthyer me gola në vitet e fundit në Angli, për këtë edhe disa klube të tjera të Championship janë pas tij. Drejtori ekzekutiv i Plymouthit ku Tolaj luan, Paul Byrne, u pyet për situatën me sulmuesin e tyre, dhe Byrne refuzoi të konfirmojë nëse ka apo jo ofertë zyrtare, siç edhe është raportuar. Ne kemi planifikuar që të gjithë lojtarët që kemi në skuadër të jenë me ne që nga dita e parë e fazës përgatitore, tha fillimisht. Më pas erdhi pyetja konkrete për Tolajn dhe Byrne u përgjigj, Nuk do të hyj në diskutime për individë të veçantë. Jo vetëm klubet angleze, pasi edhe Celtic në Skoci është interesuar për Tolajn. Faza përgatitore ka nisur dhe sulmuesi shqiptar është pjesë e Plymouthit. Një shifër prej 5 milionë paundësh ka qarkulluar si kërkesa fillestare e Plymouthit. Jo vetëm kaq, pasi në rast shitje synohet të shtohen edhe bonuse në kontratë apo përqindje nga kartoni. Rey Manaj duket se e ka marrë vendimin për të ardhmen e tij. Pavarësisht interesimit nga klube të Superligës turke dhe kampionate të tjera, sulmuesi shqiptar pritet të vazhdojë te Sivasspori, me objektivin për ta ndihmuar skuadrën të rikthehet menjëherë në elitën e futbollit turk. Sipas raportimeve të mediave turke, Manaj ka zhvilluar një bisedë me presidentin e klubit, Burak Ozçoban, ku ka shprehur dëshirën për të qëndruar në Sivas. Sulmuesi thuhet se ka bërë të qartë se ofertat e marra nuk do të ndikojnë në vendimin e tij, pasi dëshiron të vazhdojë me fanellën e Sivassporit dhe të kontribuojë në rikthimin e skuadrës në Superligë. Ky qëndrim konsiderohet një lajm i rëndësishëm për drejtuesit e klubit, të cilët po ndërtojnë skuadrën për sezonin e ri. Ofertat që kam marrë nuk kanë rëndësi. E dua shumë këtë ekip dhe këtë qytet. Nuk kam ndërmend të heq dorë nga fanella ime. Dua të qëndroj për ta rikthyer këtë ekip aty ku i takon, në Superligë, janë fjalët që Manaj i ka thënë presidentit. E ardhmja e Berat Gjimshitit te Atalanta vazhdon të jetë pjesë e diskutimeve në mediat italiane, ndërsa klubi bergamask po vlerëson opsionet për përforcimin e repartit defensiv. I ftuar në Radio Napoli Centrale, gazetari Patrick Iannarelli u ndal te planet e Atalantës për merkaton, duke theksuar se klubi po ndjek me interes mbrojtësin Mario Gila. Sipas Iannarellit, një nga çështjet kryesore që duhet të zgjidhet është përshtatja e Gjimshitit në një skemë me katër mbrojtës. Duhet parë nëse Gjimshiti mund të luajë në një mbrojtje me katër. Giorgio Scalvini mbetet një pikëpyetje pas dëmtimit, ndërsa Odilon Kossounou nuk ka bindur plotësisht. Ndërkohë, Ahnor është më tepër një lojtar krahu. Afrimi i Gilas mund të jetë një lëvizje e zgjuar, pasi do të kompletonte repartin defensiv, shprehet gazetari italian. Tashmë, mbetet të shihet se si do të ndryshojë situata në kampin bergamask dhe nëse Gjimshiti do të largohet në këtë merkato vere apo do të arrijë të marrë besimin e Maurizio Sarrit, trajner që preferon të luajë në mbrojtjen me katër, ashtu si edhe trajneri i kombëtares, Maran. Lajmi i bujshëm nga dje është interesimi i Napolit për Ernest Muçin. Madje u raportua se është dërguar një ofertë 16 milionë euro, si edhe opsioni i huazimit të një lojtari nga nënkampionët e Italisë. Rezulton se gazeta e njohur në qytetin e Napolit, Il Mattino, ka ngatërruar ekipin aktual të Muçit, duke e dërguar te rivalët. Raportimi është sikur po negociohet me Beshiktashin, që ndërkohë interesohet tek italianët për Anguissën ndër të tjerë. Fakt është se kartoni i Muçit i përket Trabzonsporit. Duhet theksuar po ashtu se lajmi për numrin 10 u përhap nga Turqia. Sa i përket Il Mattinos, shton se futbollisti shqiptar do të ishte bast, për shkak se nuk ka provuar asnjë nga top 5 ligat e Europës. Drejtori sportiv Giovanni Mana ndërkohë po shikon situatën. Kerim Alajbegovic qëndron po ashtu si opsion te Napoli, teksa Leverkuseni i zotëron kartonin. Në Rusi është kthyer sërish vëmendja te Mirlind Daku. Një lajm ku tregohej për interesimin e Spartak Moskës ndezi merkaton. Sulmuesi i Rubin Kazan ka vuajtur jo pak dëmtimet, megjithatë mbetet nga sulmuesit më efektivë të kampionatit rus. Sa i përket të ardhmes së Dakut, CEO i Rubin Kazan ka vendosur të flasë. Alexander Aibatov, si drejtor i përgjithshëm, tregon se nuk ka oferta zyrtare për Dakun. Për më tepër, klubi po i bën llogaritë me të për të ardhmen. Nuk ka asnjë ofertë zyrtare për Dakun nga Spartaku apo ndonjë skuadër tjetër. Është lojtari ynë dhe po i bëjmë llogaritë me të, u shpreh CEO i klubit për SE. Ernest Muçi mund të ndryshojë ekip në këtë merkato, pasi Trabzonspor shpenzoi 8,5 milionë euro për të blerë kartonin te Beşiktaş, klube nga Europa janë vendosur pas tij. Sot bëhet fjalë për Napolin. Oferta e radhës, e bujshme për Muçin, vjen pikërisht nga nënkampionët e Italisë. Napoli tregohet të ketë ofruar 16 milionë euro dhe huazimin e një lojtari për të transferuar përfundimisht Muçin. Nëse kartoni i yllit të kombëtares shitet këtë verë, padyshim që shifra e transferimit do të jetë rekord për të. Më parë ishte Beşiktaş që shpenzoi 10 milionë euro te Legia e Varshavës. Napoli do të drejtohet nga Allegri pas largimit të Contes, ndaj afrimi i Muçit shikohet edhe si dhuratë për sezonin e ri. Kujtojmë se edhe disa vite më parë, Muçi u lakua për një kalim te Napoli. Këtë herë që flitet edhe me shifra, situata shfaqet më interesante. Për fantazistin shqiptar, ndërkohë, mbeten të interesuar në Bundesligë, ndërsa është përmendur Frankfurt. Kristjan Asllani po bëhet gati t'i japë lamtumirën Interit për të zbarkuar në një tjetër skuadër të Serisë A. Mesfushori i kuqezinjve tashmë raportohet se është shumë pranë firmës me Cagliarin, që ka edhe mundësitë ekonomike për të bërë të tijin futbollistin e kombëtares shqiptare. Cagliari sapo ka gjetur akordin me Atalantën për transferimin e Gianluca Gaetanos për 15 milionë euro. Me këto para do të hidhet në sulm por dy lojtarë në mesfushë dhe Asllani është një prej tyre. Mendohet të arrihet një akord për transferimin përfundimtar për një shifër poshtë 10 milionë eurove, ndërsa emri tjetër është Mikael Aebischer i Pizës, i cili kushton rreth 6 milionë euro. Kësisoj, Asllani mund të bëhet gati për etapën e tij të katërt në Serinë A, pas atyre me Empolin, Interin dhe Torinon. Këtë radhë, transferimi përfundimtar do ta ndihmojë që të gjejë vazhdimësinë që i ka munguar në sezonet e fundit. Luis Hasa është një nga futbollistët shqiptarë që po qarkullon më tepër në Itali gjatë kësaj merkato. Pas huazimit të suksesshëm te Carrarese, i është kthyer Napolit, që zotëron kartonin. Tutto Mercato raportoi sot një pistë të re për Hasën. Bëhet fjalë për Sampdorian, që e ka një nga dy objektivat e saj për mesfushën. Emri i Hasës ndërkohë është përmendur edhe tek Avellino, Pisa dhe Hellas Verona. Kujtojmë se mesfushori 22 vjeçar ishte një risi për kombëtaren e Shqipërisë në këtë muaj. Hasa vendosi të hiqte përfundimisht dorë nga Italia për të veshur fanellën kuqezi. Dhe me trajnerin Maran në krye, po ashtu debutoi. Chelsea po planifikon të bëjë një ofertë për Granit Xhakën, pasi Xabi Alonso i ka kërkuar pronarëve të klubit që të finalizojnë një marrëveshje për mesfushorin e Sunderlandit. Alonso, i cili do të bëhet zyrtarisht trajneri i ri i Chelsea-s më 1 korrik, ka punuar më herët me Xhakën te Bayer Leverkuseni. Dyshja ka fituar Bundesligën dhe Kupën e Gjermanisë në sezonin 2023-24 dhe gjithashtu ka arritur në finalen e Europa League në të njëjtin edicion. Xhaka u transferua te Sunderland nga Bayer Leverkuseni në verën e vitit 2025 për një shumë totale prej 20 milionë eurosh. Ish-ylli i Arsenalit ishte një nga lojtarët më të mirë në Ligën Premier sezonin e kaluar dhe një figurë kyçe për Sunderlandin. 33 vjeçari, i cili aktualisht po luan me Zvicrën në Kupën e Botës 2026, regjistroi 32 ndeshje si titullar dhe dy paraqitje si zëvendësues në Ligën Premier sezonin e fundit. Ai shënoi një gol dhe pati 6 asistime, ndërsa Sunderland përfundoi në vendin e 7 duke siguruar pjesëmarrjen në Ligën e Europës. Mesfushori ka kontratë me Sunderlandin deri në vitin 2028, por Chelsea po planifikon ta largojë nga Stadium of Light gjatë kësaj merkatoje.